Në atë që mund të jetë konferenca e tij e fundit me gazetarët, Sali Berisha nuk guroi të gënjej sërish në lidhje me përgjegjësitë e tij në çështjen Partizani. Prej kohësh pretendon se ndryshimin e statusit të zonës ku ndërtuan pallatet e Maltezit e ka bërë Rama si krye bashkiak, edhe pse shumicën e antarëve dhe të kompetencave në KRT e kishte vet. Por ky është një fakt që Berisha e vlerëson. Asim vlerë nuk ka, jo pse. Shifsi është. Përbërja ka të bëjnë me miratimin ose jo. Por KRT-ja merë vetëm ato që i dërgonë Këshilli Teknik apo Sekretariati Teknik i cili përbahet i tëri nga punojës rrogëtar të bashkisë. Pra për Berishën, më rëndësishme ishte sekretaria që përpilon të dosjet, se sa antarët e këshillit që i miratonin ato. Berisha ndërkohë nuk i kthen në kujtesë publikut edhe faktin se në atë kohë kishte marrë totalisht kompetencat e KRT, shumicën e të cilave e kaloi nga qeverisja lokale tek ajo qendrore, dhe kishte edhe shumicën dërmuese të antarëve në këshill. Përgjegjësia e Edi Ramës sipas inxhinierit Arben Meçë në rastet e firmosjes ishte burokratike, pasi vendimmarrjen e bënin antarët e këshillit, të cilët në atë kohë ishin në shumicë të qeverisë. Sekretariati është një instrument në dorë të pushtetit lokal, si rregull, jo si rregull, po sipas ligjit. Dhe KRT-ja do të ishte në pushtet lokal. Dhe KRT-ja do të ishte në pushtet lokal. Tani çfarë ndodhi? Sekretaria ishte në dorë të pushtet lokal, KRT-ja që bënte miratimin ishte në dorë pushtetit qendror. Kjo KRT-ja ndërtuar në këtë formë është shkelja e parë kushtetuese e Sali Berishës. Ç'është qëlli i rregullimit territorial, sapo i thash? 14 veta kanë vetu pro këtij vendimit. Edi Rama është kryetari i KRT-s. Është i detyruar ta firmosë.